Thirrja e presidentit të drejtuar deputetëve të kuvendit për të respektuar kushtetutën për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese ka shkuar në vesh të shurdhët. Pasi Partia Socialiste jo vetëm që votoi dy antarë të ri të gjykatës kushtetuese, por edhe një herë tregoi se mund të ketë në favor kartonat të opozitës parlamentare sa erti nevojiten, pavarësisht se publikisht kundërshtuan të votojnë me pretendimin se duhet të respektuar ligji që duhet të ketë tre kandidat për një vakancë në kushtetuese. Në votimin e fshet, pas mbledhjes së grupit tregua një tjetër qëndrim, duke i dhënë mbështetjen majorancës. Për të siguruar që Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji të merrin të paktën 84 vota, kryeministri Edi Rama ishte vetë prezent. Edhe pse nuk mori fjalën në seancë, kujdes se gjithçka të shkonte sipas linjës së majorancës deri në duart rokitjet e fundit. Por ngritja e gjykatës kushtetuese pritet të thellojë ndekur juridik dhe politik mes institucionit të presidentit dhe parlamentit, pasi sipas ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, emrat e anëtarëve të zgjedhur nga parlamenti dhe Arta Vorpsi emëruar automatikisht nga KED, do të shkojë sërish në zyrë Ilir Metës, pasi mandati i tyre fillon pasi bën betimin tek presidenti. Në rast se kreu i shtetit nuk thërret tre anëtarë të zgjedhur të kushtetueses, çfarë procedura alternative do të zgjedh parlamenti? Ata janë antarë gjykatës kushtetuese. Faleminderit. Bëhet betimi në seancë, zotë Manja.